Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ku po takohemi sërish së bashku me mua Tirona Lili në kanalin Monitor TV. Këtë herë për të komentuar pak reagimet e shumta të Xhenetës, të cilat kanë qenë goxha të pranishme nëpër median shqiptare. Xheneta Fetau, menjëherë pas momentit të tmerrshëm që ndodhi në shtëpinë e Big Brotherit mes Jozit edhe Gjestit, Xheneta Fetau reagoi në Instagramin e saj. Mbaj mend që ka qenë në një live me një grup ish banorësh të Big Brotherit duke komentuar ngjarjen dhe e quajti një histori e cila u pre në bes në fakt nga ana e Jozit, se kur në momentin dikush ta hapën derën dhe ti i fut dorën mes atij asaj gjëje për ta plasur me shpull, ajo është një bes e prerë. Dhe reagimet e saj kanë qenë aq të mëdha sa që në rrjetet sociale doli dhe vllau i Xhenetës, nëse nuk gabojmë, i cili tregoi që është një fan i zjarrt i Gjestit. Do me thënë, nga e gjitha ajo që Xheneta kishte kaluar në Big Brother VIP Kosovën, nga të gjitha ato fjalët që u tha në trotuar për marrëdhënien e Gjestit edhe të Eglit, për të gjithë historinë, Xheneta në shumicën e rasteve ka lënë të kuptohen nga fjalët e saj që Gjesti ka një lloj ndjesie për Xhenetën dhe nuk ka ndjesi për Eglin. Ai Eglin e ka thjesht pjesë të lojës, se të paktën kështu Xheneta e ka prezantuar nëpër media, si një djalë që vrapon pas të gjitha femrave dhe qëllimi i tij është që të zërë më shumë femra në shtëpinë e Big Brotherit, por siç duket nata e mbrëmshme nuk pati asnjë lloj reagimi nga ana e Xhenetës për dasmën e Gjestit edhe të Eglit. Jam shumë i bindur që Xheneta nuk e ka pritur mirë këtë gjë, sepse ishte shumë i afërt momenti me reagimin që Xheneta bëri në rrjetin e saj social, ndoshta e nxori edhe shumë blof atë, sepse ka qenë ajo e cila ka qenë kundër eptësisht për Gjestin, ka patur një afrimitet shoqëror me Jozin, mendoj që në momentin që doli nga Big Brother i filloi që të shoqërohet me personazhe që ishin kundër Gjestit, edhe këtë e them që Xheneta e ka bërë me të drejtë, sepse çdo femër e cila ndjehet e lënduar nga partneri i saj në një farë mënyre do ta bëj pak në thonjza që ta lëndoj atë, por gjithsesi ajo që në fakt ishte e pa imagjinuar ishte reagimi që Xheneta ishte kundër gjitha asaj që ka thënë në trotuar dhe në për të gjitha televizionet tjera ku Xheneta ka qenë e ftuar për të folur për marrëdhënien e saj me Gjestin. Gjithsesi, Xheneta Fetau nuk ka reaguar fare në Instagramin e saj për dasmën e Eglit edhe të Gjestit. Me thonë të drejtë nuk është se pres në një reagim wow nga ana e Xhenetës. Unë e di që në interpretimin e Xhenetës do t'jetë një gënjeshtër e radhës e Gjestit, i cili mundohet që të manipuloj vajzat edhe të përdor vajzat për të arritur qëllimet e tija. Nuk ma merr mendja që do ta mbështetën këtë martesën, po gjithsesi do me thënë, ishte një vrrull i papar, të paktën në natën kur ndodhi shëpulla deri në momentet kur doli fotografia e Big Brother që do të ketë një dasëm sonte në shtëpinë e Big Brotherit me kërkesën e Gjestit, siç duket kjo e bëri Xhenetën që të mos t'jep më asnjë lloj komenti në raport me marrëdhënien e Gjestit edhe të Eglit. Dua të marr mendimin tuaj si e shikoni ju qasjen e Xhenetës dhe hyrjen e Xhenetës në këtë format duke mos qenë banore e këtij Big Brotherit.